Se... Bash, bashkia nuk na njifte. Si nuk i njifte? Si banorë të kujt lagje ishim ne. Ne shkuam, bëm kërkesë, dham karta identitetit, firmosëm. Kush ju priti atje në bashki? Kryetari. Vetë kryetari? Vetë kryetari. Dhe nuk na njifte. Nuk e di nga kush zonë jeni. Po hajde pra njëherë na shofësh. Tani ne letër kemi çu ke bashkia madhe. Ne kërkojmë ujtin e kemi se ne po shpenzojmë vetë, po hapim puse dhe ujti nuk na del i pishëm. Unë kam hap katër puse nga 2 milion, janë lekë të çuara dëm. Katër puse? Katër puse hap dhe ujë s'kemi verës, jemi pa ujë. Sa me bëj i dhomë? Nuk del më. Nuk na del. Nuk na del. Sepse kanë hapur landfill ça është ajo impianti i ujërave Po. dhe këtë ujë ka ikur. Po, ti nuk ke ardhur ande ta filmosh, po ne jemi skandal. Ne Janë jemi ato puse që skandal. ka hap Po, bashkia? Po, po. Po. Që i ka lënë mbyllur, janë edhe si Po, gjumë të ja, është puseve. edhe një këtu, po. E kuptoj. At- Ne jemi shumë, shumë, shumë keq.